Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Zgjidhet problemi shumë grave. Si të keni rroba të bardha, pa pasur nevojë të përdorni zbardhues ose klor. Rrobat e bardha kanë tendencë për të njëllosur shumë lehtë me çdo lloj substance që vjen në kontakt me pluhurin tuaj, ose pas përdorimit të shumtë. Ato fillojnë të shfaqen edhe ngjyra të verdha. Për të zbardhur rrobat, ne pothuajse gjithmonë përdorim kimikate, që ato i shesin në treg. Veçanërisht, ato që përmbajnë në klor. Dhe kjo duket të jetë zgjidhja më e mirë për të rimarë atë tonë të bardhë dhe të pastër të rrobave tona. Është vërtetuar se këto produkte funksionojnë në mënyrë efektive dhe mund të jenë zgjidhje më e thjeshtë për zbardhjen e rrobave. Megjithatë, kimikatet e përdorura në këto nuk janë as pak të shëndetshme dhe gjithashtu mund të dëmtojnë mjedisin. Për të parandaluar aksidentet dhe produktet klorike dhe për të zbardhur rrobat në një mënyrë miqësore me mjedisin, atëherë do të ndajmë 5 trupa pastrimi me produkte natyrore që do ju vinë në ndihmë të konsiderueshme për të hequr qafe, njollat edhe për të rimarë të bardhën me shkëlqimin e rrobat tuaja. Uthulla e mollës. Përveç të qenë një produkt që ndihmon heqjen e njollave dhe papastërtive, uthulla e bardhë nuk është agresive me rrobat dhe i ndihmon ato të zbuten në mënyrë që ato të mos kenë nevojë të përdorin përbërësit e tjerë për t'i pastruar. Por si ta përdorni? Shtoni 1 deri në 1 filxhan e gjysmë uthull të distiluar të bardhë në detergjentin tuaj të pastër natyror dhe lani ato si zakonisht. Nëse veshja juaj ka njolla në qafë, në sqetulla ose në zonat të tjera, aplikoni uthull në zonën e prekur dhe lejeni të veprojë një orë përpara shpëlarjes. Soda e bukës është një produkt që përveç të qenit shumë i lirë, vepron thellë edhe në rroba, duke eliminuar njollat dhe duke siguruar butësinë ndaj rrobave tuaja. Por si ta përdorni atë? Shtoni gjysmën filxhani sodë buke në detergjentin tuaj natyral dhe kryeni larjen si zakonisht. Mos harroni të ndani gjithmonë rrobat e bardha nga ato me ngjyrë. Për pikat e mprehta, aplikoni direkt të përzierë me pak lëng limoni. Prodoksidi hidrogjeni. Prodoksidi hidrogjeni është i produkt që ndihmon në zbardhjen më të lehtë dhe më të kujdesshme të veshjeve tuaja. Por si ta përdorni këtë? Në larje normale shtoni gjysmë gote prodoksidi hidrogjeni, 3% me detergjent normal. Gjithashtu mund të aplikoni direkt një njolla për të marrë një rezultat sa më të mirë. Lëngu i limoni. Lëngu i limonit është një astringent natyral që pastron thellë. Heq të gjitha llojet e papastërtive dhe është i lirë, i freskët dhe jep bardhësinë e duhur rrobave. Por si ta përdorni? Mbushni një tenxhere me ujë dhe feta limoni. Më pas, futini rrobat në të një orë përpara se t'i lani ato rregullisht. Një alternativë e mirë është të përgatitë një përzierje e sapunit, një lugë gjethe kripe me lëng limoni dhe dy feta limoni. Lërini rrobat në të përzierje që ta thithin, pastaj vendosni ato në lavatriçe dhe më pas i lini në dietë që të thahen. Qumshti. Ky përbërës natyral ndihmon për të kujdesur për rrobat tona. Gjithashtu ndihmon edhe në zbardhjen e tyre. Rekomandohet sidomos në veshje delikate ose ato të pambukut. Veshjet e bardha kërkojnë kujdes të veçantë për ta mbajtur atë në gjendje më të mirë dhe me një ton të ndritshëm. Nëse kjo ngjyrë është e preferuar për zgjedhjen e rrobave, mos e humbisni këto këshilla. Përdorimi i zbardhuesve kimik në rrobat e bëra nga polisteri ose nga pambuku mund të shkaktojë ose të japë reaksione kimike në mes të klorit dhe polisterit, e cila zakonisht shkakton zverdhje të rrobave. Tregojeni vëmendje të thellë ujit që përdorni për larje. Pasi ndonjëherë mund të jetë i vrentur ose i errët dhe kjo mund t'i bëjë rrobat tuaja të verdha. Kur larja e lirë mund të përdor një boraks për të holluar, kështu që uji zbutet dhe nuk ka rrezik të errësimit të veshjes. Për të shmangur njollat në rrobat e bardha, nuk përpiqet të aplikoni parfume, deodorante dhe kimikate të tjera që mund të kontaktojnë me pluhurin. Zakonisht të gjitha këto përfundojnë duke krijuar pika të verdha në veshje. Përpiquni t'i thanë rrobat tuaja të bardha në dietë,
pasi rrezët ultraviolcë ndihmojnë në ruajtjen e synimeve të ndryshme dhe të bukura të ngjyrës së bardhë. Ndaj, thajni rrobat tuaja në diell. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Gratë që kanë zgjedhur të qëndrojnë në shtëpi dhe të kujdesen për familjen, shpesh ankohen se rrobat e Lara nuk kanë bardhëzinë e duhur. Këto metoda kritikisht me produkte natyrale mund të ndihmojnë edhe në bardhësinë e rrobave, në mënyrë që ato të jenë verbuese nga bardhësia. Por cilat janë mënyrat më të thjeshta për të mbajtur rrobat të bardha? Mbushni një enë me 2 litra ujë. Tridhni si për saj 3 kokra limoni. Më pas, hidhni një lugë gjethe krip dhe i përzieni së bashku që të formohet një masë homogjene, duke shtuar edhe një grusht me pluhur pastrues. Më pas, merrni një rrobë të bardhë dhe vendosini në enë. E lini për 40 minuta dhe më pas e fusni në lavatriçe. Kjo metodë ndihmon edhe në largimin e njollave që krijohen ndonjëherë nga djersa ose produktet që përmbajnë alkool. Këmisha me e bardhë me limon dhe sodë. Duhet një lugë gjethe me sodë buke dhe të prisni një gjysmë limoni dhe t'i përzieni së bashku në ujë. Vendosini këmishën dhe lerini për 15 minuta. Më pas mund ta lani dhe me dorë si zakonisht, ose mund ta fusni direkt në sodë si për këmishës dhe të fërkoni një copër si për njollës. 2 kokra limoni me ujë. Merrini rrobat e bardha dhe lerini gjatë natës në një kovë me ujë. Të nesmen, merrin dhe futin lavatriçe. Për rrobat delikate, duhet milva, prodoksit hidrogeni dhe ujë. Mbushni një enë me milvë, zakonisht, enën që përdoret gjithmonë, hidheni sipër 2 lugë prodoksit hidrogeni dhe më pas gjysmë litri ujë. Përzieni së bashku dhe hidhni një pjesë në lavatriçen, ku hidhni zakonisht milvën, përdoruesit pastrues. Rezultatet do të jenë mahnitse. Askush nuk i pëlqen, apo nuk duan të duken me rroba të bardha të zymta. Për fat të mirë, ka vetëm disa rregulla të thjeshtë që duhet i ndiqni për të mbajtur rrobat e bardha në kërkim të bardhë. Dhe në qoftë se ato ndodhin të jenë më pak të shurdhër, gri ose të verdhë, ju mund të mësoni se si t'i riktheni shkëlqimin në rrobat tuaja dhe t'i lani ato shumë lehtë. Si të lani rrobat e bardha për t'i mbajtur ato gjithmonë të bardha? Hapi i parë në mbajtjen e rrobave të bardha është që të ndash me kujdes rrobat e ngjyrosura. Larja e rrobave veçmas do të parandalojë lëshimin e ngjyrave dhe transmetimin e saj nga rrobat e ngjyrosura në rrobat e bardha. Hapi i dytë është mos mbi ngarkimi i lavatriçes. Detergjentët lirojnë në tonet, por duhet të keni hapësira të mjaftueshme midis artikujve dhe ujit, i cili duhet të jetë mjaftueshëm për të shkumuar të rësisht rrobat tuaja dhe të lejoj që ato të lahen plotësisht, duke ngadalësuar dhe duke larguar procesin e zverdhjes së tyre. Zgjidhje detergjent zbardhues. Këto ndryques do të bëjnë që plurat të duken më të bardha dhe në fakt jeni duke mashtruar syrin. Të ndryquesit ndryqojnë valet e dritës ultraviolc për të shfaqur dritën blu dhe për të minimizuar sasinë e dritës së verdhë. Nëse ndjeni që pastrusi juaj i larjes nuk pastron mirë, rrisni performancën e tij duke shtuar një zbardhues gjysmë filxhani ose një filxhan sodë buke, në mënyrë që zbardhja e rrobave të jetë më e mirë. Përdorni ujë të nxehtë të rekomanduar për plurat për të ndihmuar në heqjen e vajrave të trupit dhe grimit që mund të ndodhen në rrobat tuaja. Trajtoni njollat më një herë. Ndiqni udhëzimet për heqjen e njollave për dhojet e rrobave dhe dhojin e njollës. Anashkaloni zbucit komercial që mund të lënë mbetje në rrobat tuaja. Shtoni një filxhan uthull të distiluar të bardhë në ciklin e shpëlarjes për të siguruar që të gjitha mbetjet e papastërtive të largohen nga rrobat tuaja. Kontrolloni rrobat kur dalin nga lavatriçja. Rrobat tuaja asnjëherë mos i thani në nxehtësi të larta nëse ato kanë ende njolla. Ato mund të bëhen të përhershme duke i lënë në temperatura të larta. Rrezet ultraviolc nga diedhi do të ndihmojnë në shkëlqimin dhe zbardhimin e veshjeve tuaja. Nëse tharjet janë me tharse automatike, zgjidhni një vendosje të ulët të nxehtësisë dhe hiqni rrobat nëse janë pak të lagura në ajër të thatë.
Ngrohja e tepërt mund të shkaktojë njolla dhe tone të mbeturat të verdhës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.